Faleminderit edhe për ndalimin e shiut, se ka pasur pasere rreshtje 20 minutëshe që mund të prishnin atë problemin. Ishte një qenë aty që lehte përpara se sa të fillonin hymnet. Mirë po, mbas këndimit hymneve edhe qeni nuk lehu më. Çka mbas e jep një mesazh për të ngjashmit e tij në botën e njerëzve që kërkojnë të fusin vazhdimisht xixa mes nesh. Dhe kërkojnë të shikojnë me patjetër çështjet hapura mes me dhe homologut këtu. Nuk ka të tilla, sepse ne jemi shumë të hapur dhe çështjet për cilat smerim vesh, kemi kënaqësinë e madhe t'i ndajmë duke u marrë vesh të mos merrim vesh. Kështu që me të falat për katse për qenin, unë e konsideroj të hapur këtë mbledhje.